artikuluar nga ministri Leshaj, unë për dhe kolegët e opozitës nuk besoj që bëjmë pjesë tek ata të ulur në këto karrike që pas kanë firmosur para 15 vitesh dhënia me koncesion të një kompanie gjermano-kinezo-qipriote sot. Ne jemi këtu dhe ty të kemi thirrur si ministër të brendshëm, si drejtuesi i institucionit që ka 13.000 punojës policie që paguhen nga taksat e taksa paguesve shqiptar për të siguruar rend, qetësi, për të luftuar krimin, për të parandaluar atë dhe për të bërë të mundur zbulimin e elementit kriminal kur ngjarja ndodh. Pra është detyrë juaja e institucionit që ju drejtoni që në çdo vend, në çdo cep të Republikës së Shqipërisë që ka ngjarje e aq më shumë në institucion të rëndësisë veçantë siç është i vetmi aeroport kombëtar që kemi ne, aeroporti i Rinasit, ju mbani përgjegjësi në ushtrim të funksionit tuaj kushtetues si ministri i brendshëm. Unë nuk duhet të hyj në imagjinatën as medjave, as juin, as të atyre që thonë, po të kishin qenë pak më shpejt, do të kishin marrë avionin peng, aty ishte mrena presidenti, masanej mund nga kërkonin që në dorëzim të ati mund dilim nga NATO, masanej mund të shpallin luftë Kinës. Nuk e di, është imaginatë që gjithë se cilë e zhvillon si pas filmit që shef tek menja ati. Unë nuk të kam thirë për këte. Unë isha dje zoti ministrën në komisarat në Rinasit. Me të thanë drejtën, a i komisarat ishte i vitit 75 ose 80, i komisarat sa për të la gojen që aty në Rinas ka i post policie. A i komisarat zoti ministrë kishte 112 efektiv policie. 56 janë sportelist, nuk janë polis, janë ata që presin qytetarë kur hynë e kur dalin që vullosin pasaportat, pra gjysë pa efektivit. Dhe 56 tjerë ndarën 3 turne, ashtu si që keni lanë ju, rrujnë sigurin nga jashtë, ajtë sa ju lejon koncesionari. Unë du t'jem pak më konkret dhe më i qartë në fjallën time. Unë e di mirë dhe pash korespondensën e shefit komisaratit që 4 shkresa drejtuar tijas kishin marur përgjigje ironike, fyse, talse, duke ju thanë që që duhet ju me këtë punë, i pa zhëna të shkresa. Unë prisje që ju të thonit këtu si në që fazë është sot operacioni i gjithë strukturave lisë batuse në nënvartësin tuaj për zbulimin e pjesës tjetër të grupit. Akoma shqiptarë nuk din realisht se sa para janë grabitur në Rinas. Edhe ju thatë miliona euro, për nuk na e caktuat. 5, 6, 7, 9, 10, 15. Me thasë ma raportoj shefi i komisaratit mu, me thasë raportu dhe ju, po jo për Shqiprin, po thasë për Bruxellin. 7 thasë me euro, më thanë, janë vjetë në datë 9 prilë aty. Kujtë banke ishin? Bankat kanë emrin, se parat janë shqiptarve. Të Raiffeisen, më thanë, të shëkyruar nga kompania Nazeri. Të Tirana Bankës, më thanë, të shëkyruar nga kompania Octopus. Dhe të i banke të re, që mësë i këshan ju, OPT, bot, nuk e di, është bank që është bërë të shirishtës me PPP, apo është bank që ka egzistuar, dhe kjo ishte e shëkyruar nga kompania private Anaconda. Ka i duhe larë nga këndjarë edhe pse këtë aeroport e merë para 15 vjetësh, tia, unë nuk besoj që duhe dilni. Të fundit licencët e këtyre kompanive private që shëkyruar në parat, i epni dhe i kontrolloni ju, zëtë i ministrë, institucionit që drejton ju. Nëse këta shkojnë atje si fatorin treni, edhe i hedhin parat në përkant të atyre fundojësve të asaj kompanisë tia, edhe i ikin jashtë protokollit pa unë i të avionin ajer, pa krymë punë e vetë, dhe nuk kanë asiloj përgjësie si ku shkojnë të para, normalisht me regulore kanë që duhet jenë aty se edhe avionin mund këthet. Dhe i sa të nejmë nga aji. Ju i kontrolloni këto kompani. Mëse që është kjo arogancë e kësaj kompanije, cila do e qovë dhe kush do t'ja këtë dhënë koncesion. Se në Shqipëri, prej sa shpik kjo fjala koncesion, për ta prish me mlef në mënyrë demagogjike sistemin e centralizuar komunist, ekonominë e centralizuar, u gjeti variant i mirë dhe i artë që kush ishte në qeveri, të ngrafte xhepin duke në quë koncesion, qa ki ishte ndorë në atë moment që vinte në qeveri. Këshu u veprume bankën duke adhan Turkut, i adhan telekomin Turkut se ashtu duhej.
Firmosëm koncesion para në 2004 aeroportin, edhe themi nuk anullojmë dot se bëhet Qiameti. Pse se anullojmë dot? Kush e ka karremin në fytë që nuk anullojmë dot për një objekt të një strategjie kombëtare dhe i trendësie të çantë? Një aeroport kemi, nuk e se kemi tre. Dhe kemi lëshu një tek një privat dhe dy tjertë për i kontrollojmë për konkurencë. Kështu bëmë me kolaudimin e mjetëve, se gësen. Kështu në 2013-ën, erdhën sa makina Rangale, që na u qujtën si kompanije famshme angleze, Crow Agent, se do të merte doganat me tjera. Kanikata, u avullun, humën. Pra nëse ju, zotë i ministre, e keni vënë re që përgjithësia është e këtyre që paskan qenë ulë këtu dhe këtu para 15 vitësh, në funksion kësa ngjarje, në detyrën tuaj kushtetuese, keni gjithë drejtën të agrin që në qeveri të bini një projekt ligj këtu për të ndryshuar mënyrën se si funksionon ky objekt i kësaj rëndësie të veçantë, pra aeroporti kombëtar Nën Tereza, atë kemi. Unë doja të dija sepse ju jeni shumë afër. Edhe në institucion me ata që punojnë aty tek tia. Ju që merrni me ata që hedhin bojë, me ata që ku diun, çfarë thoni ju që kanë urinuar nëpër lulishtët dhe arrestonin natën. Nuk keni fare kurështje për të paqë që rreth 780 punojës që punojnë tek kjo kompani tia. 95% e tyre janë gjithë nga zona me kriminalitetin më të lartë në Shqipëri. Nuk i ka shtyrë kurështje fare që të merrni një farë evidencë kush janë ta kontingjent që punojnë aty mrena. Këta që ju heqin rrypin e pallonëve fukarëve kur vijnë ngushtë edhe në 10 orë për vitri, refugjatëve. Këta që ju zbresin u shkakojnë fasulet ngushtë edhe gjelin e detit për vitri. Këta që ju vjedhin celularët atje ke kargo. Këta që rrinë 3 muaj, vinë pa inventar dhe ikin pa inventar sepse kanë një rrogë qesharake. Ju nuk duhet keni fare i fartë dhënë një database kush janë këta që hynë dalin aty. Unë dyshoj që grabitja ka pas kalauz nga mrena. Jo, a mund të na thonë edhe gjë, ka pas informator aty apo jo? Se gjithë procesi ka ndarë për 2 minuta e 49 sekonda, sipas raportimeve, kamrat regjistruar. Kush është kjo kompani që operon tek aeroporti Nën Tereza, që nuk i hap derën feneshes? Nuk e kanë hap derën ata kur, ju nuk e thatë tu. Moment që kanë marrë informacionin, është nisë, feneshea ka qëllur asisht atje, nuk është është merite, ju feneshea ka shku për të marrë disa persona të deportuar, zoti ministër. Nuk është se ka qenë aty në shërbim. Ka shku me furgon për të marrë një çardhë, ka ardhur një çardhë atje për të marrë personat e dëmtuar. Fati i tyre kanë qelluar aty. Moment që janë alarmuar, janë nisur ata për daltën dhe kompania nuk ja ka hap derën. Pse s'a arrestuat këtë kompanisë? Ju kanë arrestuar fukare që Amin Zen e futën në burg për 35 mijë lekë drita. Vari vetëm në burg ndushje. Ju arrestoni për evazion fiskal. Dhe i kompaninë mes Tiranës, aeroportin kombëtar, dhe tallet me shtetin, se po tall me ju, tall me shtetin. Flas me ju si ministër, jo si lësh. Dhe ju absolutisht asinoj veprimi. Unë nuk ju mërkoj me përgjithësi penale ligjore, e është organet kompetente po bëjmë punë të tyre, prokuroria, ishala do të zbardhje në njari. Unë do e di e sot që, aqë para sa e vjetë atje, 11 apo 12 milion euro, a jam rënë të rejtojë Shqipërisë për kanikë? Ata që pasan hynë në tunelin e ushtërisë, a jam këtu apo kanikë? Sa është numri egzakt i tyre? Kush është përbërë e këti grupi? Bandit dhe kriminal. Sa i sigurt jeni ju që nuk ka pjesë të këtij grupi nga Greku, Malizi apo nga Kosova? Jeni sigurt? Unë nuk jam profesionist, nuk ka njerëz që janë marrë me policinë, por foto aty që mande automatiku, nuk është foto a motore, nuk është foto nga ato fortë e lagjes që e fusin pistoletën tutat sportit. I foto profesionale komando. Sa informacion ka shërbimi juaj? A bashkëpunon ju me shërbime tjera që ka ky vend? Me ASMN, me shërbimin informativ. Ne jam kot si Komision Sigurie, edhe kur kemi qenë tek ata, ju kemi thënë, "Ore, këto persona që ju nxitin lirim, ai mbi kyrni më mbrapa?" Precedenti historia botërore ka treguar që shumica e këtyre ngjarjeve madhore ndodhen nga kjo lloj grupi, këto trupa. Pra zoti ministër, ju duhet marrni atë përgjegjësinë që ju takon si ministri i Brendshëm për atë ngjarje që ka ndodhur brenda territorit të Republikës së Kipris. Dhe mërëna këti teritori në pikën ku ullën dhe ngrinën 24 avion në ditët. Po të këshin qenë pak më të fështëluar ata, s'këshin nevojë të hynin këtë tunelin ushtëris fare, zotë ministrë. Mund të këshin hynë në avion, ti këshin marrë dhe ato 200 veta me veta, dhe ato 10 milion edhe, do të merë një ndorë telefonin, do të gjenin ku është vendi që ne nuk kemi marrëdhënie për ti ekstraduar, ku diu, Tunezi, në Serbi, në Bjelorusi, këshin hikat, ja, si kingat, as ishe kapjeri, dhe ato lekë i kishin gëzuar për qef,
Kishin marrë në qavë dhe dy fatke që ishin avion, jo ato kokat e ndaja të shtetit, po ato halëgji që ishin ndimrena. Ndaj është ngjarje që duhet pas përmendja e institucionit që ju drejtoni, sepse ata punojës policie dhe ju, si ministri i mrendshëm, paguheni nga taksa dhe taksa paguze shqiptar për të siguruaren brena teritorit të Republikës Shqipërisë. E kur këtë rend ju nuk e siguroni brena një objekti të rëndësisë veçantë, si aeroporti i Rinasit, çfarë mund të mendojnë ata të Konispolit, Shishtavecit, të Remasit, të Kryevillit apo kudiun tjetër, se do të jenë të sigurt. Ndaj, zoti ministër, nëse e menoni ju, dhe qeveria ku bëni pjesë, nuk e ka karremin në fytë, nga PPP-t apo koncesionet, bieni ligjin këtu, si e kërkoni, ta ndryshojmë, t'ja u heqim të se morin 3.8 milion euro në... E dini vësa është i parking aty para aeroportit të zoti ministrë, kjo tija e famshme, si ju se dini asku që ka tijan. Ju thoni Gjermania është i kinezit, kinezit e dha Qipriotit, Qipriotit e ka dha njën nga fushkruja. Nuk e dini fare ku që ka. Që është kjo që operon atje, kjo kompanija e famshme, i të setë seja, paska hum për shushmërin duhe, pse që është kjo leja arme, na, shë informacioni keni për te? Kush është aksioner, pronar, na kush? Kush është e i që ka stafi i kësaj kompanije, që men pun, ta 800 veta nga fushkruje që punën atë i fuzin durë, dhe vjelin të brendshme të fukarejnve në valicët të kargo. Jeni ministri i brendshme dhe absolutisht duhet keni vëmendje në përgjegjësinë duhur që ju ngarkon detyra kushtetuta në funksion të asaj karrige që jeni ulur. Pra, nëse ju mendoni që e keqja që ka koncesioni, bjerni ligjin këtu, ta në lojmë, nëse nuk jeni bëshdi, se me gjemen kjo është dhe në 2004. Po, kush ka arë në qeveri, dorë pas dorë, e ka mërë në dorë atë. Se gjithë e kam pas men për ta në lojmë, për t'ja dhe në dikuj tjetë, që e kam pas më shok, a më mikë. Ndaj, unë kërkoj që ju, institucionit që drejtoni, spari ati komisaratit të Rinasit, bëjë një komisarat, se nuk është komisarat. Është një pislik me 4 zyra, unë zdi se ku rinë ataj që në 12 efektiv. Jep një precedent në ati komisaratit që i kemi 7 komisaratit në Tiranë. Njarën më të mirë se tjetëri, kemi panë reklamë kër ishte ministrë kampioni. Inaugurohet komisaratit i Lapakës, i Kudiun, i Kombinatit, i Kamzës e Meralë. Bëjë njëtë komisaratit se në fund-fund është paraqitja e parë e çdo njeriu që vjen dhe shkel në këtë tokë me shtetin. Bëni atë komisariat i vjera shtet. Jepni me ligj na e sillni këtu, ta ndryshoj, që të mos ketë më as tia, as ICTS, as banditë, diku kanë hyrë 30 metra larg vendit ku parkohen makinat e qytetarëve. Nuk është se kanë ardhur as nga Jonxha, as nga Trefili. Unë nuk di pse s'kan hyrë nga porta kryesore. Aty ku hyn pasagerët. Ndaj një ngjarje që as duhet dhën kuja, as duhet zhvilluar imaginata që o bobo, qa do të nëthe, po të kishe nëthe, kjo, nuk e di unë. Nërsa justifikimin që në gjarje tila, nëllë në gjitha nej, ti mund të më zvije fare këtë, thoje, qa keni kërkuju? Interpellancë, për qëfar? Për kaj parat vjedhër. Po në Amerikë në 2000 ishin që është shteti me i fort në botë, u vranë 3.000 një veta nga 2 balona, bëj, gjaj e madhe se u marka i balon këtë këne. Pse këshu kjo është, ajo, precedenti që i shtetar fletë se ka nëllë një gjarje në Kinë, apo në Bashkim Sovjetik, apo në Amerikë, ti thuj që me që nëllë atje, ne komunë jemi të nëllë dhe këtu këne. Pra me që vritën Libi, a rrethu tri poletje, hajtë vritën dhe këtu këne, thuti. Zoti Ministrë, folë me qeverin, folë me Kryeministrin, po se keni karremi në fytë, bjerën të anëllojme të, e të mori fund praktika abuzive që pasurit e këti vendi, pasurit e shqiptarve, objekte të rëndësisë veçantë këtij vendi, objekte strategjike të shqiptarëve, t'u jepen lloj-lloj ordineri, lloj-lloj halabaku, vetëm pse ngrohin xhepat e shtetarëve. Merrni përsipër se prandaj jeni votuar, prandaj paguheni, prandaj keni marrë atë mandatin që thoni, herë 1 milion shuplaka, herë 1 milion duar trokitje, për t'ju siguruar shqiptarëve rend, qetësi dhe siguri që të jetojnë në këtë vend, ata që kanë mend dhe kanë mundësi ekonomike për të jetuar këtu. Pjesa tjetër po ikën drejt atyre vendeve që ja bën Qameti dhe që kanë vjedh miliona edhe 10 rathas me euro në mes Brukselit. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Morrizi. Zoti ministër, keni dispozicion 3 minuta nëse dëshironi të shprehni gjë. 3 minuta për juve.